Disa nga veprat penale më serioze, vrasje rënd nga 8 në 6 minus 25%, do donim që mos të kem asnjë vrasje, po ja që ka ndodhur. Lëndimi rënd trupor, kemi një rritje nga 77 raste në 83 raste apo 7.8%. Ngritje lëndim i lehtë trupor, po ashtu një ngritje për 6.5%. Tek veprat penale kundër pasurisë, vjedhje 5.3% kemi ngritje, vjedhje rënd minus 3.1%, gravitjet minus 10.5%, dhuna në familje minus 1.9%, posedim dhe shitblerje pa autorizuar narkotikëve nga 613 në 775 raste apo ngritje në 23.5%. Si çdo vit edhe në vitin 2025 kemi pasur edhe sfidat. Lëvizjet e shpeshta të personelit dhe mungesa e personelit policor të graduar, angazhimet shtesë në ndërpërmjet revizëri, angazhimet me numër të lartë të organizimeve vendore ndërkombëtare në kryeqytet, vizita ndërkombëtare, aktivitete sportive të nivelit ndërkombëtar dhe protesta të ndryshme, angazhimi në pika statike dhe objekte me rëndësi të veçantë, mungesa hapësirës së mjaftueshme për Prishtinë dhe kryeqytet. Kemi një numër të në rënje të rasteve serioze që kanë ndodhur gjatë vitit të kaluar në Prishtinë, sidomos të vrasjet, të grabitjet, të vjedhjet e rënda, po ashtu edhe të një prej veprave penale shumë ndjeshme që është dhuna në familje, e që është prioritet nacional besoj edhe i Kosovës, edhe i policisë të Kosovës në përgjithësi. Fatmirësisht këtë vit kemi pasur në gjithandaj Kosovës një numër simbolik, minus 1.2, 1.3% të rasteve, po në përgjithësi domethënë është një trend i mirë. Problemet që kanë qenë rritje është rastet të rënda të fataliteteve, që jo vetëm në Prishtinë, por gjithandaj në Kosovës kemi pas rritje të rasteve me fatalitet në trafik. Kemi pas digon 1.100 persona të vdekur në trafik, nga 89 që kemi pas në vit më herët, vitin 2024. Kosova që nga viti 2000 deri me sot, deri në fund vitit 2025, i ka humbur mbi 3.111 njerëz në trafik. Është një numër i madh i njerëzve të humbur në trafik, jetëve të humbura, kështu që një për prioritetet e zona ka me qenë edhe vitin e ardhshëm siguria në trafik, por që këtë punë nuk mundet policia me bëj vetëm, na duhet mbështetja e komunave, na duhet mbështetja e Ministrisë Infrastrukturës dhe po ashtu mbështetja e gjithë shoqënisë, sidomos te vëdësimi njerëzve.